Erdhi koha për të kënduar në studio, ku do kemi të ftuar për të na kënduar këngën e pavarësisë së Kosovës, një këngëtar i mirë dhe i mirënjohur që jeton e vepron në Zvicër, i cili ka qenë edhe herë tjera pjesë e Folship Show. Kam dëshirë të ftoj në studio tani për të kënduar së bashku dhe për ta bërë një 2-3 pyetje, në fakt edhe një urim do ta ketë për Kosovën. Krist Leshaj, let me go! Mirëmbrëma dhe gëzuar pavarësinë e shtetit më të bukur në botë. Mirëmbrëma, përshëndetje për gjithë, veçanërisht për misionin juaj që është i shqyrtuar në mbar opinionin botror, tham. Faleminderit. Me ju urime e gëzuar pavarësia e Kosovës. Faleminderit ashtu qoftë, gëzuar gjithë shqiptarëve dhe erë bacikrisë, sepse Kosova meriton me qenë e lumtur, e lirë dhe e gëzuar. Ashtu se kemi sakrifikuar shumë, kemi bërë shumë brez pas brezi. Absolutisht. Deri që kemi ardhur deri te liria jonë. Absolutisht. Edhe do të vjen vish tu përmesua tu zhvillu pavarësia e Kosovës një shtet më i riu në botë. Më i riu në botë. Super. Sonte kam zgjedhur pikërisht juve për të na kënduar për pavarësinë e Kosovës. Faleminderit. E kemi një këngë të pavarësisë, nduket që e ke realizuar? Po, këtë këngë i ndjeri Agim Doçi, e ka bë tekstin. Tekstin nga Agim Doçi. Po, ndërsa muzikën edhe aranzhmanet të gjitha i ka bë Nikol Nikprelaj, i madhi Nikol Nikprelaj. Është një këngë e bukur për pavarësinë që ta festojmë e ta gëzojmë. Që ta festojmë dhe ta gëzojmë. Si po vazhdon jeta në Zvicër, bacikrisht, është mirë? Mirë tash. Pe bëj 45 vite. 45 vite në Zvicër. Kanë kaluar shpejt nga dalë? Ama besoj se shumë shpejt po më duket. Shumë shpejt kanë kaluar. Po. Shumë interesant. Vitet ecin, shkojnë, por vendindja jonë kur nuk harrohet. Nuk harrohet kur. Jo. Sa je i lidhur me Kosovën, bacikrisht? A vazhdon, a shkon shpesh apo si? Me Kosovën jam gjithmonë, kam qenë dhe jam vendindja jonë më pakti 10-15 herë në vit shkoj në Kosovë. 10-15 herë në vit? Po. Bukur. A vazhdon edhe tek rinia kjo dashni për Kosovën? Po, fatmirësisht, familja, djemtë, fëmija e djemvet, 3 herë në vit, pa tjetër. Po, edhe folin Shqipen shumë bukur. Bravo. Edhe fëmijëve, do më thonë. Se jo djemtë ata kështu ashtu, por fëmija e tyne, nipat e mije, mbesat, e folin Shqipen shumë bukur. Bravo. Bukur shumë. Kjo është për të mburur edhe për të krenuar në fakt. Ashtu duhet edhe i lus çdo shqiptar që është këtu në mergim, do më thonë, ka do që janë që gjuhën e nënës ta folin e ta rujnë e ta proponojnë sa ma bukur. Bravo qoftë. Bukur, kjo është mesazh i mirë që duhet me... Një herë pa ta shku në shkollë për djalët, ka shumë vite, edhe po më thotë mësuesja, thotë, a flet djali Shqip? Thom po, thotë, veç Shqip fol. Me fëmin në shtëpi, se gjermanishtën e mëson me një heri. E mëson në shkollë. Po, e mëson në shkollë. Absolutisht. E kur e din gjuhën e nënës, atëre gjitha gjuhën punës. Mësuese është zvicrane, Po, zvicrane. Do më thonë, shumë interesant, shef se këta janë vërtet njerëz demokratë, Normal që ai don ti e din gjuhën e nënës tonë, gjuhën shqipe atëre. Çdo gjuhë mundesh me përgatit. Sa mirë, interesant, shumë bukur. Unë kam dëshirë shumë, bacikrisë, mos me të ngacmu për biseda, si që lam para emisionit. Faleminderit. Du vetëm një gjuhë zonin tënë tashi, edhe një këngë të pavarësisht që do na këndosh ti për këtë festë të mrekullueshme që kemi sot. Patjetër, unë jam në emisionin e juaj, çka dihet, çka të muj, nuk është problem. Bukur. Para se me këndu tash në skenë, kam dëshirë pak me këndu një strofë shu a capella që i thojnë shu, pa muzikë, thot, live. Qa mujna me këndu, Bacikrisht?
Po e këndojmë me qenë që e dim gjithë, është një hit, tanë këto made. Tanë këto Jemi made. lira, jem të uta. Hajde herë. Hajde. Hajde herë, ta voj, kështu gjithë edhe unë me këndu? Gjithë, Hajde, gjithë. thot, hajde, për Kosovë. Tanë këto mare, si kur thonë, ne një gjako na bashkon, mos harroni këngë s'ja thoni, jemi lira, jem të uta, jem të rrituron në për lutra, gjithë shqiptarët e kudo janë, jo s'kan tjetër veç një anë. O zarmat kënof, Faleminderit. skena për ty, Kris Lesaj. Gëzuar motra, gëzuar dhe ju vlezër, e kudo që jeni, botës anë e man. Hajde të ja marim dhe një valet tjetër, ju për qëllurimin për me saj kam. Gëzuar, gëzuar qofshi, o ju pleqetri, mojna në Kosovë, mojna në Shqipni. Gëzuar, gëzuar qofshi me 2008, qofshi, o ju pleqetri, e i majna në
Hare zemrat knoft. Faleminderit, Të faleminderit. lumt për këtë këngë të bukur. Unë bashkë me Batin Kristleshaj, po ju urojmë dhe Kosovës në mbyllje. Urime, egzime, pavarësia e Kosovës e mbar popullit shqiptar kudo që janë. Urime gëzuar Kosovë dashur, Zotit bekoft me të gjithë bitet tu dhe bijat e tu. Kështu që e mbyllim këtë emision festiv duke ju uruar gëzuar deri javën tjetër nga unë dhe Kristleshaj. Natën e mirë! Pa pau!